Mirëmbrëma, fillojmë emisionin Tej Fasadës. Ky është emisioni 4 Tej Fasadës dhe sot kemi të ftuarën e radhës. Natyrisht jemi në fushatën elektorale dhe të gjithë të ftuarët janë kandidat për deputet në qarkun e Fierit. Po cila është e ftuara e radhës? Le të ndjekim më mirë CV-n e saj dhe rikthehemi në studio për të bërë prezantimin dhe debatin më të thellësishëm. Kejdi Mehmetaj, lindur më 19 maj 1993 në qytetin e Fierit. Në 2011 ka ndjekur studimet e larta pranë Fakultetit të Inxhinierisë së Ndërtimit. Angazhimi politik. Në 2008, kur ishte vetëm 15 vjeç, ka nisur angazhimi politik në Lëvizjen Rinore për Integrim. Në maj të 2012, ajo u zgjodh nën kryetare LRI-s. Në tetor 2012, u zgjodh nga Komiteti Drejtues Kombëtar si anëtare kryesisë së Lëvizjes Socialiste për Integrim. Në 2013, në zgjedhjet e përgjithshme të vitit 2013, Kejdi u propozua të ishte pjesë e listës së Lëvizjes Socialiste për Integrim si kandidate për deputete në qarkun e Tiranës. Në dhjetor të 2013, ajo mori mandatin e deputetit dhe me njëherë më pas u zgjodh nën kryetare grupit parlamentar të LSI-s. Përgjatë këtyre viteve, Kejdi ka dhënë kontributin e saj në disa prej komisioneve parlamentare. Ajo ka qenë iniciatore e dy ligjeve të propozuara dhe miratuara në parlament, ligji për rolin e kuvendit në procesin e integrimit në BE dhe ligji për vullnetarizmim. Gjithashtu në fokus të punës së saj, ka qenë kryesisht çështjet e arsimit dhe punësimit. Në 2015, u zgjodh zëvendës presidente internacionale së të rinjve socialist. Në dhjetor të 2016, Kejdi u votua për të mbajtur detyrën në nënkryetares së partisë dhe në 2017, Kejdi u rizgjodh deputetin në qarkun e Tiranës. Po, endo që si vin, nuk nga smon kuriozitet e mërë dvesh, sot me mua është kandidatja e Lëvizjes Socialiste për Integrim për qarkun e Fierit, Kejdi Mehmetaj. Kejdi Mehmetaj, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Tej Fasadës. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Shkrimajsi, në fakt, për mua, për moshën time, je vajza apo femra e parë që jemi në studio. Faleminderit që ke privilegjit dyfisht. Privilegjit tamami dyfisht, pak para jush ishte edhe një djaliri me një CV shumë të pasur, edhe unë ndjehem shumë mirë. Edhe këtu stafi gjithë është i ri. Po, po, e pash shukur. Unë ndjehem shumë mirë me të rinj. Po edhe politika shqiptare besoj se ndjehet mirë në, apo janë xheloz më të vjetrit me të rinj. Ju s'jeni edhe rregjën në politikë, po vazhdoj të jem e re në mosh, po tani besoj që se cili nëse ndjen problem ose gjelozi duhet të ndje brënda kampit të ti, po theme, por që në rastin tim, në rastin tim nuk ka qënë kështu, për kundra zi, lësia është e ka rinin, po theme, si një motor që gjeneron vazhdimisht energji të reja për lësin. Një pjesë e madhe e ekipit me cilin ne futemi në zgjedhje në 25 prill janë nga radhë të të rinjve, kështu që tek ne përkundrazi ka qenë po themi shtysë edhe motivim angazhimit të rinjve, në asnjë rast nuk ka qenë përplasje apo gjë. Në fakt është pjesë e historisë së LSI-s, ndoshta kjo edhe për shkak të dy drejtuesve kryesor tuaj që vinë nga freshi. Po besoj zoti Meta dhe zëra kryemadhe. Besoj që patjetër dhe kjo ka një lloj ndikimi, pasi ne e dim shumë mirë në Shqipëri brenda partive politike nuk kemi mësuar akoma që të kalojmë po themi ato fazat, konkurimin e kështu me radhë, dhe në partitë politike ku liderat kanë një pesh po themi specifike goxha të rëndësishëm, është e rëndësishme që të kesh edhe suport edhe përkraj dhe fryma me cilën ata drejtojnë, pastaj motivon dhe pjesën tjetër të ekipit. Besoj që si zoti Mehta, po ashtu dhe zonja Kryemadhi, duke qenë vetë aktivist në politikë në një moshë fare tre, dhe duke ndërtuar, po themi, hap pas hapi karrierën e tyre, e kanë parë potencialin e trinjve për të aktivizuar në politikë. Por nga ana tjetër, mendoj që edhe mënyra se si LSI u formua, arsye pse cilën ajo ndërtua, për të sjellë, po themi, një pol të tretë në skenën politike të Shqipërisë në ato vite, po flasim këtu e shumë më herët, padyshim që kishte si qëllim edhe të ta pasuronte politikën me figura të reja dhe do ta diskutojmë kjo, sidomos kjo poli të tretë ngacmoi shumë. Realisht kështu prit dhe sa u bë, do ta diskutojmë. Por me që jemi në fillimet, kështu ka dhe një traditë tjetër. Juve
Përveç karierës politike, që 20 vjeç e në bërë deputet? Unë jam bërë po deputet e 20 vjeç. Fix 20 vjeç, ta mama e ka nga sot mbush 20 vjeç edhe jetam të rejtë. Po, unë kam pasur aktivizimin në politik. Që 15 vjeç? Në një më shumë të vogël, ndoshta nuk kam qenë mjaftushëm, po themi, e maturuar për ta kuptuar tamam në atë moshë se çfarë isha duke bërë dhe çfarë do të thotë realisht aktivizim politik. Megjithatë mendoj që në të gjitha fazat e etapat që kam kaluar, kam dhënë një kontribut, po themi, të veçantë e bashkuar me gjithë ekipin që ne kemi punuar, ka qenë 20 vjeç e deputet. Jam shpërblyer shumë, më shumë se ç'ndoshta do të mund të më takonte. Disa ministra thonë kemi edhe kontribut për partin, po për ministrin. Jo. Je fjala, jo në rastin tuaj konkret. Po, patjetër, unë kam thënë edhe herë tjetër në fakt që në pozicionin tim mund të kishin qenë shumë të tjerë, që mund ta meritonin ndoshta për shkak të po kthehem te fjala kontribut, për shkak të kontributave mund ta meritonin edhe më tepër të ishte në pozicionin tim, pasi vetëm 20 vjeç, sidoqoftë. Por patjetër është karrierë dhe në atë rast ishte po themi edhe një kombinim rrethanash që rezultuan pozitive për mua, le të themi. Në fakt është kontribut, është investim. Dhe ashtu si edhe sportistat i falin rinin futbolit apo sportit dhe marrin ato beneficet e tyre. Kam përshtypjen duke lexuar dhe CV-n tuaj, edhe ju i keni falur shumë politikës dhe duke se u keni rënë diçka mangut. Aty në CV-n tuaj keni filluar inxhinierin e ndërtimit dhe nuk ishte ndonjë datë që kishit mbaruar inxhinierin. Po, në fakt jo, ishte pak për shpejtësi pasi ajo është po themi një CV që ne e kemi. Në fakt po, unë kam zgjatur pak studimet e mia, vazhdoj akoma në fakt që të nga 2011 jam akoma në ciklin e dytë të studimeve, por kuptohet shkolla e cilën unë kam bërë dhe e bëj është një shkollë pak e vështirë, e cila do, po themi, fokusin po aq të drejtë për drejtë, sa që do, le të themi edhe inxhinieria nuk është lehtë. Po patjetër sa që do. Sigur, sigur, sigurisht, si mendova kur se kishit mbaruar, mendova sikur i keni plotësuar prindërve, nga që merrem me ndërtimin, keni plotësuar dëshirën për të qenë inxhinier ndërtimi dhe nuk e dashuroni si profesion. Jo, në fakt un kur mbarova, kur kam qenë në përfundim të gjimnazit, kam pasur një tjetër objektiv për veten time. Si gjithë rinjtë, un jo, e dija ku do shkoja, në fakt un kam aplikuar për të vazhduar studimet e larta në Shtetet Bashkuara të Amerikës, kam fituar aty dhe një bursë në një nga universitetet më prestigjioze, MIT, që është në Boston, për në fakt për një degë për të përafërt, mbase jo të njëjtë, për planifikim. Politika nuk ju la. Për planifikim urban, po, por në atë kohë le të themi që më intrigonte edhe kjo pjesa tjetër që kisha nisur, edhe pse isha shumë e vogël, më pëlqente mënyra se si po aktivizohesha, rrethi në cilin isha, hapësirat që kisha për të gjendur aty, ndaj mora një vendim që pasaj zgjati pak më tepër në kohë dhe pasaj rrethanat patjetër më shtynë. Unë në fakt kur kam filluar studimet kam qenë në 10 studentët më të mirë që kam fituar në atë degë, edhe e kam pasur me dëshirë, ka qenë po themi nëse nuk do të isha marrë me politik, besoj që ajo do të ishte por sa kritikuar diçka. Por pastaj patjetër, tani të themi gjëra si që janë, politika është një punë me kohë të plot, madje ndoshta me kohë me orë më të zgjatur edhe. Ne do të thosim punën vetëm fushat. Dhe me kohë më të ashtu duket, ai është perceptimi, madje mund të ndaj me ju edhe një batut, një vit mbasi unë kisha marrë mandatin e deputetit në 2013-ën. Në një takim me disa vajza të forumit rinor, flistim edhe një pjesë e tyre ishin akoma gjimnaziste, po vendosnin për karrierat e tyre. Dhe një prej tyre, ndërkohë që po e pyesja çfarë pune do të bësh, se si ishte akoma e qartë, thotë që po, ja duaj një punë që të mos kem shumë angazhime, që të vishe mirë, që po themi sa po ja mund ta bëj sa këtë punën që bën ti, edhe i thash po pse kaq pak të duket sikur bëj. Sepse në fakt njerëzit nga politika shohin në shumicë ose ato debatet edhe përplasjet, po themi ditës së njëjtë, ose këtë periudhën e fushatës, po në fakt puna është e përditshme, ne jemi të angazhuar
duhet jemi, tani nuk mund ta them që këtë e bëjnë të gjithë, po duhet jemi të angazhuar së pari me pjesën e jo strukturave se ajo është e po themi e palës tjetër, por në parlament ligjet kalojnë çdo ditë, ka kontroll të institucioneve. Po pastaj ajo po të merr një pjesë shumë të mirë sepse ke një përgjegjësi aty, nuk është thjesht ajo ngritja e kartonit, se për atë ngritjen e kartonit duhet të punosh ko pas kohë. Unë në fakt kam që në aktivizuar edhe për të vetë hartuar si deputete. Është e kuptueshme kjo. Zakonisht njerëzit ndërtojnë një karrierë profesionale dhe pastaj kur arrin një farë pjekurie, maturie dhe në ambicjet politike, pasi ka një përvojë administrative, një përvojë të karrierave profesionale të tyre, doktor, inxhinier, apo tjera, tjera. Ndoshta është koincidencë, po edhe dy liderët të LSI-së për herë të parë në jetën e tyre kanë provuar vetëm politikë. Po nuk mendoj që kjo gjë. Edhe zoti Meta politik, sikur mbaroi studimet, edhe Monika Kryemalli politik, megjithëse ka mbaruar shkencat natyrë. Po nuk mendoj që kjo është një rregull i cili duhet ndjekur patjetër kështu. Mund të marr disa raste. Ka ty rregullin për punë. Jo, nuk jo them e kundërta, pra ajo që tha ti që duhet të kesh një karrierë. Unë për shembull mund të marr disa raste, është kancelari i Austrisë për shembull që ka qenë ministër në moshën 26 vjeçare, i zgjedhur pa përfunduar studimet. Ai i angazhuar në politik, vazhdon të jetë sot në pozicione shumë të rëndësishme dhe mjaft i suksesshëm për te se çfarë përfaqëson apo cilin ka politik. Mund t'ju përmend, jo, them për te që mbase nuk jemi parti si motra, por që ka, pra edhe nga e djathta ka prap në gjithë botën profile të reja shumë aktive, mund t'ju them rastin e po ashtu një tjetër kryeministre që është në Finland, një vajzë re. Në fundit është e lishme, nuk është më katë, jo, nuk është, në fakt unë nuk duhet ta konsideroj asë një gjithë të lishme, asë më katë, për kundrazi, mendoj që është mirë që politika presupozohet që trajton sferat ndryshme të jetës së njeriut. Merret edhe me trinjt, merret edhe me të moshuarit, merret edhe me profesionistët, merret edhe me fermerët dhe patjetër që edhe angazhimin politik duhet të jetë i të gjithë krahëve dhe nuk thash që domosdoshmërisht duhet të jetë kështu. Pastaj më falni, kemi raste sa duash të atyre që e ka nisur më vonë këtë si karrierë duke menduar që kanë ndonjë bagazh dhe prapë nuk kanë rezultuar të jenë suksesshëm kur janë futur politikës. Mendoj që politika është pak edhe vokacion, mendoj është edhe po themi sfidë personale, jo çdo kush mund ta bëj, siç jo çdo kush mund të bëjë një profesion tjetër, kështu që po të jetë vokacioni brenda mendoj se. Art më vetë. Po, në fakt ju paka shumë besoj se u pëlqen ti që një parti e të rinj. Apo. Patjetër, po kemi këtë. Jo, e di pse them kështu në mënyrë të pjesme se dha i djali i Turjes, partia e të rinjve. Mos ka një fluks më të madh në këto se 13 parti janë tani. Dhe kryesisht jeni ju tre partit me stazh më të madh dhe të tjerat po të thyse po të gjitha janë parti të re. Apo? Po, sepse... Po ka një përqindje të konsiderueshme të tërime, apo si në të interesuar partijet tjera? Po, mund të them për shumbull për qarkun e Fierit, me cilën unë jam marrë pak më tepër, besoj që kontrasti është i dukshëm i partive tjera me LSI-n, kështu që mjafton të shikoni këtë gjë për të kuptuar që kush është ajo parti që vërtet i përfaqëson, siç patjetër është edhe rasti i Nismës Thurje, në Mosgaboj është edhe një prej partive tjera që e kam parë që ka më duket partia Josefina Topallit, më duket tani se nuk ta ndaj dot. Do të thonë sinjal por me që kam parë që janë po, janë një breziri, megjithëse unë nuk mendoj që detyrimisht duhet patjetër të jenë të rinj, po themi përfaqësues për të qenë një parti e të rinjve. Por patjetër kjo ka një ndikim, mendoj që fryma me cilën partia punon dhe sferat në cilat ajo përkushtohet për të zgjidhur problemet e ndajnë atë duke qenë një parti, po themi, të rinjt, në fakt shikoj edhe kryetaria e LSI-së Kryemalli, i mëshon shumë madje për ose më sakt e qënë më katë ligjin e aprovuar në 2019, duke për arsimin.
Edhe ju besoj keni. Jo, nuk e keni gabim të informacion. Apo ka vetëm Zoti Basha. Po, ky është një qëndrim i Zotit Basha. Ne në fakt një pjesë e grupit parlamentar të LSI-s e ka votuar ligjin për arsimin e lartë. Un kam qenë pjesë e komisionit të arsimit në ato kohë, kemi bërë debate goxhat të rëndësishme dhe me vlerë besoj, pasi kanë qenë thellësisht profesionale, edhe pse në atë kohë ne kemi qenë qeverisja me Partinë Socialiste, kemi kundërshtuar disa prej kapitujve dhe nenave të atij ligji, siç është kapitulli 12 për financimin e arsimit të lartë, por në të njëjtën kohë edhe nenet veçanta që lidhen me forcimin e autonomisë së universiteteve, siç nga ana tjetër, ne besojmë që ju s'keni fryma, si kontestim për ligje? Sa, këto që thash ishin kontestime. Do më thamë, për kura aprovuat, aprovuat të gjithë? Jo, nuk e kemi aprovuar të gjithë. Ne, ju, si keni, ne kemi votuar, ne si grup kemi votuar kundër disa prej neneve të ligjit për arsimin e lartë. Aktet normative, por a ligjit... Jo, aktet normative janë tjetër, gjë po flas për nenet në parlament. Disa nenet. Disa prej neneve, pasi unë të thash, ne si LSI besojmë që ligji në frym është një ligj që nuk mund të shash të gjithin në tërsi. Ka sjell disa koncepte të reja për menaxhimin e universiteteve dhe rritjen e autonomisë. Një prej tyre në atë kohë u konsideruar që ishte përfaqësimi i studentëve, i votës studentore për zgjedhjen. Unë personalisht nuk e kam votuar, por grupi parlamentar po e kemi votuar dhe ne vazhdojmë të qëndrojmë aty votimi dhe ajo që ne kemi thënë. Ju nuk e keni votuar, unë me sa di unë vetëm zoti Luan Rama abstenoi. Ne dini gabim. Edhe unë kam qenë po, edhe unë kam qenë. Ka të dhëna zyrtare për këtë. Okej, regjia na jepni pak të dhëna zyrtare, si është votuar ligji për arsimin? Kështu që në të njëjtën ne vazhdojmë të mbajmë të njëjtin qendrim, që si do ta zgjidhim me zotin Basha që është kategorikisht kundër atij ligji. Po në bazë të votave që do të kemi, secili do të jetë pastaj edhe përcaktues. Nëse qytetarët shqiptarë në atë emri juaj që keni votuar ligjin. Po shifeni në total, ju lutem. Unë kam parë mirë. Po shikojeni edhe një herë. Po shohim edhe tjerë. Po shikojeni edhe një herë. Vetëm zoti Luan Rama ka abstenuar. Edhe gjithë procesi verbal i kuvendit. Edhe unë kam abstenuar ligjin. Edhe pse nuk është ndonjë fakt shumë i madh, por realisht kur u bën studentët protestën me të drejtë kundër ligjit për arsimin, pati mbështetje edhe të zonjës Kuremalli, se thonë e ke gabim, jo, e kam mbështetur, ka qenë kategorikisht kundra tani gjatë gjithë fushatës. Jo, nuk ka qenë kundra. Unë kam të rrëzuar, jo, nuk e ka thënë. Unë e si s'ka rëndësi, vazhdojmë, le ta gjykoj publiku nëse ka mund të drejta për jo. Tani mund të themi gjërat ashtu si qanë, se tani ta vlerësojmë, po. Verifikon publiku nëse. Ja, ju mund t'ju a them edhe qëndrimin zyrtar të LSI-s, po, ligji për arsimin e lartë të shqyrtohet në bashkëpunim të ngushtë me trupën akademike të universiteteve shqiptare me qëllim rritjen e cilësisë dhe garantimin e autonomisë. Dhe ne nuk kemi qenë në asnjë rast edhe për këtë kemi pasur edhe diskutime publike me Partinë Demokratike, neve i qëndrojmë votës që kemi bërë, nuk... I qëndroni atë i ligjë me të sa ndryshimet? Me ndryshimet, jo të vogla, ka ndryshime që janë të rëndësishme, për shumë ne jemi për rëdzimin në total të kapitullit 12 të ligjit, që ka të bëjë me financimin e universiteteve, arsimit të lartë, pra si edhe me disa pika të rëndësishme që lidhen me administrimin që përforcojnë autonominë e universitetet. Qartë, mund të hyjë edhe në detaj. Jeni, nuk ka rëndësi, rëndësi ka najprunë si fakt edhe. Abe, jemi transparent në publiku. Pa tjetër, ja du të asjel edhe unë faktin edhe. Da ishte, kure diskutuam si politret, diskutuam do shta pa filluar emisioni, edhe më tingëlloj, dhe në fakt shumë konsideruar nëse i e. Për të ekuilibruar, ashpërsinë, partive të mba, kur menin pushtetin. Ju mendoni se e ka luajtur këtë rol? Unë mendoj patjetër që e ka luajtur këtë rol, dhe fakti që e ka luajtur këtë rol e ka bërë LSI-n që zgjedhje pas zgjedhje të ketë edhe rezultat më të lartë dhe të ketë më tepër votbesim nga qytetarët. Po, si mund ta shpjegoni faktin që në vitet 2013 deri në 2019, bashkë juve pati eksod më të madhë, ka pati hemorrogji. Në statistikat që zbulova unë, në këtë 4 vjeqar ka patur zbrazje të Shqipërisë më të madhë. Në cilin 4 vjeqar më falë?
Në kohën që ishit në bashkëqeverisje me Partinë Socialiste. Në cilat edhe na ishin, se i kemi pak të ndryshme. Në cilat zona tani, të gjithëshin para të lagjeve që kanë ilu. Jo, jo, thesh nga cili burim të dhëna e se i kemi pak të ndryshme, në fakt. Po, gjithsesi për çështjen e largimit të sidomos... Shqiptarët janë larguar, mund të arxoni që se janë larguar. Jo, shqiptarët janë larguar masivisht, sot që flasim, pa tjetër nëse i krahason me disa periudhe, le të themi, janë në mosgaboj 400.000 shqiptarë më pak se sa ndoshta në 2013 që i referohen ju. Por në gjithë këtë mesatare, kjo periudhë ka qenë më e madhe. Në fakt, unë mund t'ju jap të dhënat edhe të zyrtare që ne kemi nga disa fondacione që bashkëpunojnë. Se duke që optimiste që ka rënë, mbas është ngritur dhe shumë akoma. Jo, është ngritur përgjithsisht dhe ne e kemi adresuar këtë çështje si një nga problemet kryesore që ka sot Shqipëri. Që është largimi masiv i qytetarëve i të gjithë brezave, por ajo që është fatkesia më e madhe është largimi i asaj që ne mund ta quajmë mendjen dhe trurin e vendit, pasi po largohen edhe ata cilët kanë një profesion, kanë një punë, madje një punë me cilën marrin dhe një rrogë të mirë. Kjo është e dhimbshme. Dhe kjo është pjesa më e dhimbshme, patjetër kemi bërë të një analizë kësaj situate. Mendojmë që një nga motivet kryesore ose me ato zënat që ne kemi, një nga motivet kryesore është pasiguria dhe ndjenja që e ardhmja e nesërmja është e paqëndrueshme. Po ashtu nga ana tjetër punësimi, pasi vërtet mund të kesh një punë, po nëse nuk e i lirë. Po të shumë kjo të ka ardhmja është opozita, e tashmë është pushteti. As të kjo nuk kam besim shqiptarët që ikin? Shqiptarët kanë ikur kur nuk ka pas procese zgjedhore. Ne prandaj po futemi në një proces zgjedhor. Ska pas procese zgjedhore? Po themi pra, po flasim për largimin në vite, apo jo? Se si ka një opozit? Se shqiptarët nuk ikon sot. Opozit avokate, po. Shqiptarët nuk ikon sot për nesër. Pa tjetër, tani për sa kohë... Po shpresën kush ja vret? Pa për sa kohë që ne po jetojmë në një vend ku një pjesë e mirë e qytetarëve kanë filluar tashmë ta quajnë diktaturë, të kenë frikë për të shprehur, frikë për të reaguar, frikë për të qenë të lirë në mendimet e tyre. Nuk e gjasin presje, nuk e gjasin presje. Pa tjetër që ata potente, drejt diktaturës, kjo është me të mërshme, akoma të duesh, a mund quhet me demokraci? Jo, nuk quhet me, edhe ne nuk klasifikohemi si një vënd... Si mund të rëzohet një diktatur me vota? Po, pa tjetë me të gjithë format edhe mjetet, por nuk ka asë një qeverisë... Keni 8 vitë, jo, por nuk ka... S'keni gjithë në i mënyrë tjetë. S'kemi 8 vitë, në fakt, po 4 do toja, pa këtëm për mua. Kështu që... Jo, jo, 8 vitë qeverisë, keni korrekt. Jo, të tha që akuzohoni. A, ju s'do akuzohoni dhe kur ishit vetë. A, qartë, a e diskutojmë. Pa tjetër. 4 vjetë bashkëfajtore, 4 vjetë në opozitë. Po fola për opozitën në përgjithësi, 8 vjetë, edhe kur keni qenë 4 vjeçarin tuaj, ka pat akuza të të mërshme nga opozita, edhe arrini të thoni diktaturë dhe thoni me zgjedhje. Unë nuk njohë ndonjë diktaturë në botë, në vendet demokratike, apo në vendet demokratike s'ka diktaturë që të mendohet se rrëzohet me zgjedhje. Nga të këtë rrëzohet zgjedhje me këtë deklaratë. Edhe në 90-ën, diktatura nuk rrëzohet me dhunë, nuk rrëzohet me zgjedhje. Sepse pa tjetër duhet ndodhen, pa tjetër që po, duhet ndodhen procese zgjedhore. Absolutisht, u lejo pluralizmi që bën zgjedhje, me kohën mos folë për atë kohën që nuk e qenë. Pa tjetër, unë flasë, unë ledzoj, nuk ka nevoj që të jetë. Ajë, ti më ledzoj dhe përjetoj. Nuk ka nevoj që të jetë orë që të gjësë. Ungritën masat, ungritën minatorët, ungritën studentët, të rëzuan diktaturën, instaluar pluralizmi. Nuk kemi jetuar asë në kote i lirëve dhe ja që flasim edhe për i lirë. Po pa tjetër, Partia Komuniste vazhdon të ishte në pushtet deri në momentin që u bën zgjedhjet apo jo. Parti Komuniste ishte Parti e Punës, u konvertua pra, Parti Socialiste vazhdoi të jetë akoma, është në pushtet. Dhe vazhdoi të ishte deri në pushtet deri në momentin që u mbajtën zgjedhjet apo s'është kështu. Madje u vazhdon të jetë në pushtet. Madje u krijuan edhe madje u krijuan kushtet që të merrnin pluralizëm. U krijuan kushtet që partitë reja të cilat u formuan të merrnin pjesë në zgjedhjet dhe të fitonin zgjedhjet. Kështu që në këtë kuptim as në çfarëdo lloj forme tjetër të kishim ndërmarrë ne, nuk do ta bënte legjitime atë që do të ndodhte të nesërmen. Dhuna nuk legjitimon, nuk legjitimon. Nuk e di se besoj që po e çoni drejt, domethënë nevojës për përmbysje me dhunë, po nuk mendoj që është. Jo, nga që thatë nuk bëhet me zgjedhje, nuk e di se si mund të bëhet tjetër përveç me zgjedhje. Ose ti jemi, të lutem, ti jemi të rezervuar kur themi diktaturë.
Ose e meriton fjallën diktatur, atër e të përgjigjemi si rëzohet një diktatur. Si rëzohet një diktatur? Si nëse është diktatur, unë di që diktaturat bjën me revolucionë. Me revolucionë. Tari ose nuk është diktatur, dhe të shpresojmë të zjedit. Është diktatur e cila... Këtë nga leduar, është sigurë. Është diktatur e cila rëzohet me zjedit. Diktatur që rëzë, diktatur liberale. Jo, nuk është diktatur liberale, po ne jetojmë në një vend ku gjitha palët kanë shansin që futen në zgjedhjet, garojnë, të kërkojnë, të ngrenë shpresën, të motivojnë njerëzit, të futen procese zgjedhore, të fitojnë zgjedhjet për të rëzuar më pashëm. Pasi nuk mendoj që kanë një formë më mirë. Këtë vend që ne kemi, nuk ka nevojë ta ndryshojmë, ne janë mjaftoni të kërkoni Albania kudo edhe në Google thjesht edhe ju del nuk ekziston fjala demokraci aty. Kështu që këtë s'po e them unë, kjo është një gjë e ditur, nuk e thon as qytetarët thjesht nga ndjeshmëria e tyre. Më e pakta që do të gjende do të jetë diçka hibride aty. Më e pakta. Kështu që këtë nuk po e themi, mjafton të lexoni raportet, mjafton të lexoni raportet ndërkombëtare për të parë lirinë e shprehjes, për të parë po themi sa drejta kanë qytetarët, sa respektojnë drejtat e tyre, kështu më rat për të kuptuar që ne nuk jetojmë në demokraci. Tani nëse është mirë që në këtë vend ku ne jemi, në këtë vend ku ne jemi gjithë njerëz të njohur me njëri tjetrin të shpërthejmë luftra për të rrëzuar Edi Rama nga pushteti, nuk mendoj se do të jetë kjo zgjidhja, për sa kohë kemi revolucion, luftë tani nëse janë zgjedhjet, ç'është çdo jetë tjetër përveç zgjedhjeve. Ne besojmë që format më të mirë. Ne mendojmë Ne mendojmë që patjetër kanë qenë protestat të vazhdueshme dhe pa tërheqje deri në momentin që vendi u mbyll për shkak të pandemisë. Tani mendojmë që jeta e qytetarëve është më Jo, tani fushat s'po pyetën për jetën e qytetarëve se turma ka nga ditan. Po më jeta mos na rëmbej kjo. Jemi detyruar të jemi përpjekur të respektojmë me të dy partitë kryesore. Ku ndihet? Ku është ndjerë se jam më mirë? LSI-ja është ndjerë mirë në çdo rast që a marrë vendimet cilat i kanë shërbyer shqiptarëve me të dyja qeveriset që ne kemi patur, ka pasur momente të rëndësishme dhe më pas ka pasur edhe degradime që ka shkaktuar. Po pse duhet të jetë Partia Socialiste me Partinë Demokratike? Ajo që mund të them është që bashkëpunimi ynë si parti me Edi Ramën si kryeministër ose si drejtues nuk ka qenë një bashkëpunim i frytshëm. Kjo ka qenë arsyeja për cilën ne kemi ndërprer këtë bashkëpunim në 2017, vendosëm të dilnim të vetëm në zgjedhje dhe më pas të jemi në opozitë. Të fusim një të vetë me reklam që kemi ne? Pa tjetër. Dhe pastaj të kthejmë edhe dashurin me vete. Pa tjetër. Si në pesën e ta. Pa tjetër. Jemi rikthyer në studio për të vazhduar bisedën me kandidatën për deputetet të Lëvizjes Socialiste për integrim në qarkun e Fierit, Kedi Mehmete. Vazhdojmë, e tham për Partinë Socialiste nuk ka qenë në një marrëdhënie. Jo, nuk thash që bashkëpunimi ynë si parti me Edi Ramën si kryeministër nuk ka qenë një bashkëpunim. Në Partinë Demokratike ka qenë një marrëdhënie më e rregullt apo jo? Nuk thash këtë gjë, unë nuk fola për Partinë Socialiste, së bashku me, domethënë me shumë prej kolegëve të Partisë Socialiste kemi bashkëpunuar, nga eksperjenca ime si pjesë e parlamentit, kemi pasur komunikim me njëri tjetrin për të kaluar ligje e kështu me radhë, dhe unë mendoj që ka një diferencë ndërmjet asaj çka është Partia Socialiste, asaj çfarë quhet tani më gjerësisht rilindje, dhe Edi Ramës si drejtues i kësaj pjese, po themi, të re që është ndërtuar brenda Partisë Socialiste. Nga ana tjetër, me Partinë Demokratike ne kemi qenë në qeverisje në një periudhë shumë të rëndësishme për vendin. Kemi fituar, kemi bërë disa arritje që kanë pasur impakt të drejtë për drejtë për qytetarët shqiptarë, ku më rëndësishme edhe ne mendoj që kemi patur një kontribut aty, ka qenë liberalizimi i vizave, ku
nëse më përpara ishin ato radhët pa fund në për ambasade, qytetarët ishin të lirë të vizave të lëviznin. Berisha ta se kohë, natyrisht koalicion me ju, ka qëlluar. Po, jo, nuk ka qëlluar, sepse ka qënë fal ati koalicionin që u bë dhe ndërhyrjeve të vazhdueshme që kemi pasur për shbllokimin e situatave, besoni i mbani mend ligjet e disa situata tjera që e quan drejt saj nuk ishte nuk qëlloi ajo, se nuk qëllojnë gjërat nëse nuk punohet për jo, për të realizuar. Jo, kam fjalën gjërat edhe mund të rrjedhin për por nuk qëllojnë. Rrjedhin, por nuk qëllojnë. Jo, edhe me PS-n, edhe me PS-n kemi patur kontribut sepse është Partisë Demokratike në mandatin e parë, është qytetari mandati më i suksesshëm. Po, ne jam dakord me këtë gjë. Edhe kur degradohi qeverisja, pikërisht ka qenë koha e koalicionit me juve. Për të cilën dhe ne u shkoputëm. Tani për perceptim mund flasim. Ne stacim pak, si më qendrat. Për shumë gjëra unë mund të them që ngjyra që kemi mbrapa është e kuqe, po ja që s'është e kuqe është pëshjelli dhe zezë. Politika si ka probleme me ndryshën ngjyrat, por jo, unë nuk e ndryshova e thash ashtu siç është. Kështu që jo, ne nuk u ndryshkuam, ne ishim sërish në qeverisje. Jo, në qeverisje. Dhe nëse LSI-ja do të kishte pasur gabime apo do të kishte vepruar keq, ne nuk do të arrinim nga 80.000 vota në 170.000. Qytetarët se sa e frutshme ka qenë marrëdhënia. Dhe në 16 mandate nga 4. Ai që do të pyesja unë është që opozita në përgjithësi ndërtoi një kaos nga më të fuqishme në dalja, djegja mandateve. Duke kthyer kokën mbrapa, si mendoni? Patjetër mendoj që kemi bërë shumë mirë. Çfarë fituam? Jo, po besoj që besoj që shumë gjëra ne po e po një herë se e ne dim vetë çfarë kemi fituar, pastaj prapë te perceptimi mund diskutojmë çfarë doni. Por që patjetër që fituam, spari ishte ai vendim i rëndësishëm i opozitës dhe largimi ynë nga, po themi nga parlamenti, edhe një formë për të demaskuar të gjithë aferat e rënda, korruptive, por jo vetëm të qeverisjes. Dalje nga parlamenti po për demaskim aferas korruptive? Po pa tjetër, sepse çdo gjë merr peshën, merr vëmendjen, është momenti që krijohet, por mbi gjitha është vëmendja që krijohet dhe besueshmëria. Ju besoj e mbani më të mirë në atë kohë që një nga akuzat më të rënda me cilat është përballur opozita asaj kohe është fakti që kishte një flirt me qeverisjen, që bënte një opozitë të dobët, që ishte po themi një pjesë, një lloj po themi mirë kuptimi me qeverisjen dhe besoj që ai akt juve vetëm për të vërtetuar këtë lloj vëzhgërie korruptive ose marrëdhënie po pati hodhëm në erë institucione. Pse hodhëm në erë? Ne hodhëm në erë institucione? Si hodhëm? Jo, hodhëm në erë institucione aty ndetë dhe funksionojnë. Jo, si hodhëm që të kuptojnë? Po dhe nëzorët jashtë loje. Po pse nëzorëm jashtë loje? Po e nëzorët jashtë loje se ndetë formalisht, pas të më vonë. Po formalisht... Apo spam ato listat të e të dyta që namës dhe i të letonë. Formalisht ishte... Po ju duhet të shikoni namët që lë qeveria me ata që ka pas partë e listave. Kushtoj që si shojnë. Apo ajo është me rëndësishme. Po ju duham juve që mos në lehet në namët qeveria. Po pa ne jemi shumë të mirë edhe kur do të në shikoni. Që shkë pretendim. Po pa ti e të rështë në demokraci është bashkë qeverisi opozit me pozit. Po në demokraci, po kur ti jetë ashtu, do jem dakord me ju dhe nëse do kishim motiv të iknim nga parlamenti dhe gjithë gjërat me radhë. Po besoj e mbani mend që në kohën kur ne kemi ikur nga parlamenti, neve nuk na jepe e drejta as e fjalës në parlament. Po marrë besoj, besoj, po besoj e mbani me butë qeverisje. Po të me radhë se jo, okay. Me radhë stisnja si në parlament, po të nëzim po usë jam parlament tani, kështu që kur t'jem parlament, mund t'jem dhe shtu. Po një lashë, tani, jo, ta bisetojmë i gjithë mund për të qenë të qartë me atë. Po, nëse nuk e themi mendimin dhe në fund, nuk në kuptan njëri. Unë e kam pështetur djegjen e mandateve, por finalizimin nuk e kam pështetur. Atëherë edhe një herë po ju them. Jo, s'ka problem. Edhe një herë po ju është e drejta juaj, ju e moderoni emision. Në kohën kur ne kemi marrë atë vendim, po flisim për një parlament i cili nuk funksiononte, për një parlament i cili kishte një shumicë që
u vërtetua me përgjime të nxjera jo nga palja shqiptare, të një rezultati i cili nuk ishte realja saj që kishte ndonjë qytetarët, por i bler, i kërcënuar, i abuzuar, në raste raste edhe i vjedhur, edhe pse institucionet e drejtësisë që ende akoma nuk janë funksionale, nuk i kanë vënë përgjegjësit aty ku duhet të jetë. Nga ana tjetër, në këtë parlament, ne si opozitë nuk ishim as të drejtën e fjalës, jo më të drejtën për të bashkëqeverisur ashtu siç duhet të ndodhi dhe siç ndodh në çdo vend demokratik të botës, ku opozita me reflektimet e saj, me oponencën e saj, me argumentat e saj, ndryshon edhe ligje, pasi për ligjet cilat bëhen në parlament, ato nuk ndikojnë vetëm ke një pjesë e popullsisë, por edhe tek pjesa tjetër. Ndaj ajo që veprimi që ne bëm, akti që ne bëm, ngriti një vëmendje shumë të madhe tek qytetarët për të kuptuar edhe vetë mënyrën se si po funksiononte, pasi ju e mbani mend për në atë kohë ka ndodhur ngjarje shumë të rënda, siç ishte rasti për shembull i përzgjedhjes së prokurorit përgjithshme të përkohshme në mënyrë komplet antikushtetuese, institucione antikushtetuese është pak edhe më rënd se sa arrogancë, se mund të flasim arrogancë po veprimet i bëjmë sipas ligjit, po në momentin që vet parlamenti shkel kushtetutën, çfarë mund të presim pastaj nga institucionet e tjera? Çfarë motivuat, çfarë është rregulluar? Ne përvejmë një zjedhje. A i kontestuat ato zjedhje 2017? Po, i kontestuat në zjedhje 2017. Ju së futët asë në zjedhje lokale. Êshtë në shajnë teme përsëritur, po që ja vlenë të teme, pa tjetër. Së futët asë në zjedhje lokale. O, qëfar ka ndryshuar që po futët një tani? Në të kuptim që ka ndryshuar që po futëm i të një. Garancia, garancia janë... Që ka ndryshuar, ju së futëm në zjedhje lokale, se s'tjep të njërë garancia. Garancia, jo, ne nuk u futëm për që është e garancish, ne u futëm sepse... Së futët pra në zjedhje lokale. Po pra, ne nuk u futëm në zjedhje lokale, sepse... ndërkohë që faktet ishin bërë publike, askush nuk institucionet e drejtësisë penguara nga kryeministri dhe qeveria e tij nuk po zbatonin ligjin për të vënë përgjegjësit përballë drejtësisë në mënyrë që ata kishin cënuar votën 2017. Patjetër në mënyrë që tani janë vënë. Në mënyrë që qytetarët as tani nuk janë vënë, por ka një ndryshim, por ka një ndryshim shumë të madh ama, që qytetarët sot janë shumë të ndërgjegjësuar se ç'ishin në 2019. Pra ju do të mandatet për të ndërgjegjësuar qytetarët apo për të detyruar qeverinë të jetë më përgjegjshme. Shikoni që ta serim këtë, po, që ta serim, ne nuk i dëgjojmë mandatet për ta bërë qeverinë më të përgjegjshme. Se qeveria nuk bëhej e përgjegjshme, se po të bëhej e përgjegjshme bënim nga parlamenti. Ne dinim që qeveria s'kishte asnjë shans për të bërë më e përgjegjshme, prandaj dhe bëm një akt i cili padyshim ishte një akt i rënd, padyshim ishte një akt i fuqishëm, një akt ndoshta që pa precedens, por ishte një akt që i përgjigjej ashtu si që duhej asaj qeverie e cila nuk po njihte dhe vazhdon të mos njohi asnjë ligj, asnjë rregull, asnjë norm të këtij vendi, të cilin ne ndajmë bashkarisht. Po të prisim ne që do ndërgjegjësoj qeveria në atë kohë, nuk do bënim ato veprime, se gjenim forma tjera për të ndërgjegjësuar qeverinë. Ne morëm akt sepse nuk kishte zgjidhje tjetër. Dhe sa ne të ishim fasada e një parlamenti gjysmë funksional, ne zgjodhëm të mos ishim fasadë dhe të bashkoheshim qytetarëve, të ishim qytetarë të thjeshtë. Të fortë të mundshme. Djega mandatit është precedent. Djega mandatit nuk është kauzë, djega mandatit është përfundim. Pra, zëndinje, zut një kaos që kurtuaj që pa u vënë drejtësia e zgjedhjeve, kjo është kauza, pa u vendosur në vend, pa u garantuar, ne nuk kemi të bëjmë me këtë parlament, duhet nga institucionet, në regullë. E shoqëruat edhe me zgjedhjet lokale. Ajo që po ngul këmbë unë është çfar ka ngjarë, çfarë ndryshoi që po hynin? Ndryshuan qytetarët shqiptarë. Kjo ishte protestë në qytetarë? Jo, ishte paradoks. Jo, nuk është fare paradoks. Nuk ishte protestë, unë ja u thash nëse çfarë bën qytetarët shqiptarë nëse qeveria nuk i bën zgjedhje prapë në rregull. Nëse nuk tani është në dorë të qytetarëve, nuk është në dorë të qeverisë. Si e kanë? Është fare thjesht, është në dorë të shkojnë te kutia e votimit dhe të votojnë. Të votojnë. Patjetër. Ju ikët se si votuan apo ikët se u votuan? Jo, ne ikëm sepse votimi i tyre u manipulua.
Dhe ne ikëm, jo, pa tjetër që ka shumë ndryshim, sepse në 2017-ën, qytetarët shqiptarë nuk e dinin se si merrte votat qeveria në Tipër. Po pa tjetër tani që e dinë refuzojnë. Qytetarët shqiptarë nuk e kishin parë të gjithë me sytë të tyre, nuk ishin ndjerë akoma të gjithë skemat abuzive të qeverisë. Tani ata e kanë parë, janë të ndërgjegjësuar. Qytetarët shqiptarë kishin qytetarët vetë se po flitet për marrje votash apo shtuat numrin e votave me ndërgjegjësuar. Vetë qytetarët, që ne të bëjmë një protestë të tillë që të bëjmë sa më shumë votues. Edhe Kosova ishte një qeveri arrogante, pa një opozitë që ishte domosdoshme në demokraci, pa një opozitë në parlament, duke humbur të gjitha zgjedhjet lokale, duke tani që të serëm të gjë për qytetarët. Qeveria në parlament, sikur ishim ne në parlament, sikur dolëm ne nga parlamenti, bënte çfarë të donte sepse kishte me gjitha format që ajo mori, kishte aq vota në parlament sa që duheshin për të bërë çdo gjë. Pra kjo opozita, që ne vazhduam të ishim një opozitë dhe një opozitë akoma dhe më fuqishme, ishte një soj zë edhe kur ne dolëm nga parlamenti, madje një zë akoma dhe më i fuqishëm. Dhe po e përsërisnë, nuk i lam protestat, protestat kanë vazhduar deri 2 apo 3 ditë. Deri 2 apo 3 ditë para se vendi të mbyllej për shkak të rastit të parë të COVID-19. Ju mendoni se deri tani është vepruar mirë. Tani keni shpresë të sigurt që qytetarët edhe ju zgjedhjet e 25 prillit e në tregut apo jo? Ne besojmë që qytetarët vetë qytetarët po reagojnë ndaj të gjithë, po themi, asaj arrogance, atij presioni që vjen nga qeverisja dhe që ata do të jenë garantuesit kryesor që zgjedhjet e 25 prillit do të mbahen drejt dhe që vota e tyre do të jetë. Kjo mund të lindë një rrymë kundër. Në përgjithësi këto 30 vjet edhe ti s'ke stazh pamërsisht nga mosha të vogël në politikë, është votuar kundër. Pak ose as pak nuk është votuar pro. Besoj se kuptohet. Patjetër, po. Gjithmonë kundër. Ka, duket gati sikur është kthyer në lojë. Ti lëm ja 8 vjet shqiptarët. Ti robëroj ajo qeveri që është, ja. Ti ja çoj shpirtin majtundës. A ne pas 8 vjetës do na votojnë nëse na ata po vdesin ata pa ndonjë. Më duket se vetëm një ofertë që bie politika është kjo. Ta lëm të vuajë me qeverisjen. Dhe pastaj s'ka çfarë bën, do na pranojnë ne për të dhënë qeverisjen. Një rotacion i paraplanifikuar është. Kam përshtypjen apo e kam gabim? Që edhe kësa radhë po një kështë. Unë kam ardhur me një ofertë për vetë, në fakt, po pa tjetër që qytetarët do mendojnë se është kundra, përsa kohë edhe tani që jemi shumë afër zgjedhjeve, ne vazhdojmë të diskutojmë. Për çfarë duhet të jemi pra? Unë mendoj, do kisha dashur që e gjithë koha, do kisha preferuar që e gjithë koha televizive në ka filluar, jemi në... Në dorë 25, përsa kohë janë bërë publike kandidatë... Në zotë rrugën, dhe një do vim prapë, klasë për program. Përsa kohë, unë mendoj që qytetarë shqiptar ka nevojë të lexojnë ofertat ashtu siç jepen në të vërtetë. Dhe mendoj që ballafaqimi më i mirë i ofertave dhe vota pro apo kundër është me ato çka ne i kërkojmë, atë çka i ofrojmë qytetarëve shqiptar në mënyrë që t'i kërkojmë votën e tyre dhe ata të na mbështesin. Në 2017-ën ndodhi dhe një çudi e madhe, le të themi, sepse për shkak të rrëmujës së krijuar në atë kohë për gjithë arsyet që ne i dimë dhe mbasë s'ka nevojë të ripërsërisim, qytetarët nuk votuan as për kandidatë, as për propozime, as për oferta. Pasi unë ju them kërkoni dhe gjeni për shembull propozime të Partisë Socialiste në ato kohë. Kishte tepsi, kishte një tepsi dhe timon. Këtë po them pra qytetarët nuk. Pra qytetarët në një lloj forme u shtyn drejt gabimit, sepse ata nuk patën mundësinë që të shikonin ballafaqim, po patën mundësi të shikonin ballafaqim kur flas gjithmonë në idesh, vizionesh, programesh, njerëzesh, por ata panë një ballafaqim forcash, një garë batutash, ku mbase zgjodhën krye humoristin më të madh të gjitha krahëve. Pavarësisht se për hir të vërtetës, ne si Lëvizje Socialiste për Integrim i quajmë zgjedhjet e 2017-s zgjedhje të mira për ne, pasi në kuptimin e arritjes, po themi, pasi kishim morëm në ato kushte shumë të vështira dhe me gjithë manipulimin që u bë publik edhe më pas, morëm 50.000 vota më tepër edhe 3 mandate më tepër se sa zgjedhjet e mëparshme. Kështu që në këtë kuptim.
por nuk pate. Dhe tani ajo që mua më shqetëson është që sërish ne po merrem me batutat dëgjuar në urrëties, po them si shoqëri, jo në bisedën që po bëjmë tani, po merrem me gjuhën e urrëties së kryeministrit edhe nuk po arrim dot që të dalim ke qytetarët dhe t'i japim ofertat tona. Ne Silvizja Socialiste për Integrim kemi përgatitur një plan që unë mendoj që është një plan serioz, një plan i realizushëm dhe që është një plan vizionar sepse nuk mendon vetëm për të nesërmen apo për një vit, por mendon për të rregulluar jetën e qytetarëve në vazhdimsi. Ne kemi ideuar duke konsideruar që do të jemi nesër në bashkëqeverisje, pasi kemi edhe tani më një marrëveshje të firmosur me Partinë Demokratike dhe Aleancën për Ndryshim, brenda për një projekt të madh, po themi, po një pjesë të programit e kemi ballafaquar dhe kemi rënë dakord për ato që janë, po themi, esenciale dhe që do kishte sens që të kishte përplasje dhe ndryshim, siç mund të jetë për shembull taksa e 6-9% apo disa konceptet e tjera që përbëjnë shtyllën, po themi, të qeverisjes. Ama nga ana tjetër, ne si LSI kemi fokusin ton për disa pika specifike për cilat kemi thënë se nuk do të negociojmë nesër në qeverisje. E para për mua, po, e para jo se s'bjem dakord, sa mund edhe të bjem dakord, po që është oferta jon, është oferta jon si LSI. Ka një kontrast e djathtë mind dhe mund të ketë, meqenëse sot janë shkrirë këmë drejt qendrës. Besoj, po 2-3 pika që mendoni ju se duhet të toleroj njëra parë. Unë po ju them ato pika për cilat ne mendoj që diferencojmë, që është oferta jonë si LSI. E para është rimbursimi 5% i të gjitha shpenzimeve për çdo qytetar shqiptar, pra nga fatura, nëse po themi një individ në një periudhë një mujore do të shpenzonte 10.000 lekë të reja, 5% e kësaj vlere ti kthehej në fund të muajit apo në fund të tre mujorit. Jo, kjo bëhet për dy arsye. E para, për të hequr një herë mirë informalitetin në ekonominë shqiptare, e cila në një lloj forme i ka marrë edhe frymën zhvillimit të çfarë është rimbursim 5% të shpenzimeve për çdo qytetar. Qytetar të çdo niveli? Të çdo niveli. Çdo faturë ne dalim, shkojmë në market, shpenzimet e sportës apo shpenzimet të gjitha shpenzimet në përgjithësi, të cilat janë shoqëruara me një faturë. Balanci, që përse flasim për ekonomin, ajde flasim. Do shkoja tek pika e dytë, sa është e para bëhet. Jo, kjo pika. Jo, për këtë. Vërësi 5% të ardhë. Ju dhash dy... Se bilancët që bërë, në të ardhë, të njëse nëse nga shpenzime. Ju dhash dy argumente, e para që... Vërësi 5% të ardhë dhe të gjithë. Edhe njëherë, do rimbursojmë 5% të shpenzimeve të bëra me faturë të qytetarëve shqiptar. Nuk e keni ndjekur programin që s'do bë kot cilën po e tani un po më për ndjekun më parë. Domethënë ja të supozoj, nëse ju nëse të rimbursohet, po të rimbursohet. Si organizohet kjo? Kjo fare thjesht, me një bashkëpunim të shtetit shqiptar me bankat nivelit 2, për shembull zonjat familjare që bëjnë përgjithsisht blerjet, po themi, për familjen. Ka tani me bankave, jo para kesh, po kesh janë se kesh tërhiqen ato. Kesh tërhiqen të gjithë pandaj. Po kesh do tërhiqen edhe nëpërmjet bankave, po them si organizohet, pse është lehtë për të organizuar. Për ta marrë të thjesht për qytetarët të cilët na ndjekin, zonjat që shkojnë dhe blejnë nëpër supermarkete, për shembull e dinë që marrin një kartë, edhe fusin aty pikët, po themi sa herë shkojnë dhe blejnë në supermarket, llogaritet dhe në fund tërheqin një dhuratë apo një zbritje, apo nuk e di se si mund ta ketë menduar vetë dyqani. Në rastin konkret do të jetë në bashkëpunim me bankat e nivelit të dytë, do të jetë siç kemi kartën që tërheqim rrogën në kështu me radhë, do të jetë një kartë e posaçme në cilën për çdo blerje rimbursohet 5% dhe në fund qytetari që kjo mund të jetë në fund muajit, të 3 muajve apo edhe në fund të vitit, të tërheqë 5% mbrapsht të gjithë shpenzimeve vjetore ekonomik, sepse një 5% po mos të futemi në detaje. Jo, i futemi në do bëni një shkrim tamam ekonomik. I futemi në detaje. Është sepse mbërrit 5% të ardha dhe po i prish parat vet. Po pa tjetër që ka nevojë të kompensosh shpenzimin. Se të rikthej
një pjesë të shpenzimeve të tua. Dhe se kuptoj kujt ja merrni lekët që do jepni 5%. Pra, nëse kompenson 5% gjithë popullin, pra jo stresa të ndryshme sociale, të gjithë, pa. Se do ishte ndryshe. Jo, të gjithë qytetarët. Atëherë këti popull ja ke marrë 5%, se ata taksatona do paguash ti. Pra, ti po na jep ato lekë na merrne. Po këtë po, po këtë po them. Pra, këtë pika e dytë. Po pse është absurditet ekonomik? Më falni, janë me qindra vende. Se s'po them. Ndoshta shpjegoj. Duke fillu, jo po e shpjegoj shumë sakt. Le ta diskutojmë ekonomisht. Hajde ta diskutojmë sigurt atë. Po ta shpjegoj shumë sakt, po ndoshta nuk po e kuptoni. Është një proces fare i thjeshtë, e bën Greqia, e bën Italia, e bën Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po mund ta debatojmë sa të doni, nëse nuk e keni si informacion, po nuk është puna për informacion, por nuk ka tek mua, domethënë në kulturën time dhe ja ku qëndron logjika. Që ja ku qëndron logjika. Sot me të gjitha raportet, një pjesë e mirë e ekonomisë shqiptare është informale. Pra ne kur blejmë, është një stimul për largimin e informalitetit, nëse jo se ka në 5%, se ma merr mua, ma e prap mua. Po pa tjetër, po unë të nuk është pa lidhje, është shumë e lidhje, sepse në momentin që ne do i paguajmë ato lekët, do paguajmë edhe detyrimet në shtet si konsumator, po themi bleva një gjë që kushton 1000 lekë të vjetra, nga kjo 20% do ta marrë shteti si TVSH përfundimtare, cilën e paguaj unë si konsumator. Tani në momentin që i gjithë zinxhiri formalizohet dhe unë marr mbrapa që nga ky 1000 lekë të vjetra 5 lek sa më takon, po këto shumëzoje në total për gjithë shpenzimet e vitit, mua më vjen një ardhur në fund të vitit, cilën unë kam detyrim, pra e kam paguar atë, më vjen një ardhur që më kthehet në buxhetin tim, cilën unë mund ta shpenzoj për të bërë një për të marrë një, po themi, një shërbim ekstra. Kështu që besoj që kjo është shumë e rëndësishme për qytetarët dhe është një praktikë e cila njihet në shumë vende, madje edhe jo shumë të zhvilluar, është një praktikë që njihet mjafton në shtetin kufitar grek. Nga ana tjetër, një pikë të dytë që e kemi të lidhur me arsimin, që është një pikë po aq e rëndësishme, në fakt ne për çështjet e arsimit kemi një program të detajuar, e kemi parë me shumë vëmendje dhe me shumë kujdes, e kemi punuar me grupet e interesit, por nga kjo do të veçoja ato që përbën edhe një ndryshim të tonin, po themi, me Partinë Demokratike, përveç detajeve siç është ligji për arsimin e lartë, cili edhe mund t'i referoj që lidhet me shtimin e një takse prej 1% në 200 bizneset më të mëdha të vendit, e cila do të quhet taksa e së ardhmes ose taksa për arsimin, dhe ky 1% që ekstra që do të merret, pra plus 9% që dhe 1% ekstra, vetëm për 200 9% plus 1% dhe vetëm për 200 bizneset, po flasim gjithmonë për një fash prej 200 bizneseve më të mëdha të vendit, e cila do të shkojë kjo taksë që vilet që mblidhet, pra ky 1% do të shkojë veçanërisht për arsimin, është përndar 200 biznese më të mëdha të vendit. Më të mëdha dhe do të atyre, jo në total, pra kjo do të quhet qytetarëve. Jo qytetarëve dhe bizneseve vogla, dhe kjo do të jetë një taksë e dedikuar vetëm për arsimin, sepse ne gjykojmë që është e rëndësishme me të investohet sot në arsim dhe besojmë që kjo taksë që do të merret për arsimin patjetër që do i rikthehet sërish edhe këtyre bizneseve sepse do të investohet që ata të kenë profesionistë më të një buxhet i orientuar, një buxhet i orientuar dhe i dedikuar, por patjetër pra, bizneset 20% më të fuqishme do kenë 1% më shumë. 1% ekstra që do të jetë për arsimin. Nga ana tjetër, për arsimin ne kemi thënë që do të shkojmë drejt 5% të prodhimit brendshëm bruto të investohet për arsimin, 3% prej tyre shkojnë për arsimin parauniversitar, 1.5% për arsimin e lartë dhe 0.5% për kërkimin shkencor. Dhe më pasaj mund të futemi në brëndësi, sepse mua më pëlqen kjo pjesë e arsimit, kështu që këtu mund të diskutoj qartë. Po për të vazhduar tek edhe tre pikat e tjera dhe pasaj mund të ndalojmë pak më tepër ndoshta nëse të shironi ka arsimi. Një pikë e tretë që lidhet me bujësinë, meqense qarku i fjerit është në një qark bujësor, ku një pjesë e mirë e popullsisë ka të ardhur kryesore që vjen nga bujësia, një nga po themi ato pika që ne na veçon përveç se sot me stadium pushteti lokal punon pa një ligj për bujësinë që mori që u shkrin komunat. Ndoshta mund të jetë kështu, po duhet ta verifikoj. Ndoshta se nuk deri para disa muajsh ka qenë pa një ligj kur u bë ajo ndarje administrative, u bë pa u shoqëruar me një ligj për administrimin e tokës. Ndoshta mund të jetë mund të jetë edhe kështu, por këtë duhet ta verifikoj. Por sa i takon propozimeve tona, një prej atyre që na veçon përveç rritjes
po themi të buxhetit për bujqësinë edhe skemave të veçanta, ajo që na veçon është propozimi ynë për të patur 0% TVSH-n për produktet made in Albania të bujqësisë dhe të blegtorisë, por kjo siç del nga ferma, po ashtu edhe në market, pra rasti konkret po themi domatet, po themi qumshti, i cili edhe kur kalon tek agropërpunuesi, nëse është qumësht i mbledhur në Shqipëri edhe kur kalon tek agropërpunuesi, edhe në raft del me 0 TVSH për konsumatorin, çka do të rrisë padyshim konkurrencën për produkte shqiptare, pasi do dalin më të lira në raft për tu bler, por në të njëjtën kohë edhe do të stimulohet prodhimi shqiptar, do të stimulohet edhe pasaj gjithë pjesa e popullit që merret me bujqësi. Pa tjetër ka, ne kemi... Se këte janë 30 vjetë se ka bërë, asim që veni. Ne kemi... Duhe që në fshatari në fund të... Ne kemi diskutuar, ne edhe për bujqësinë kemi, po themi një program... Ska nëve për formule shumë të mbaja, pa e jo, pa tjetër, ne edhe në... E kam shumë sinqerë. Po, jo, edhe unë të sinqerë dhe kam... Se po edhe një qishe... Qumë është për një fshatar që vjen anës njësoj me ujnë që pim ne. Shumë e drejtë është edhe kjo dhe prendaj në përbujqësinë dhe blegtorinë kemi dedikuar një program goxhat të zgjeruar, goxhat specifik që trajton se cilin prej sektorve më vete, ku mund të sem rritjen e përkrahjes së drejtë për drejtë për fermerët, ku mund të flasim për stimulimin e fermerëve, për kartën e fermerit, për shumë që gjitha produktet, inputet që i duhet në bujqësit i marim me njëherë me çmim të reduktuar, pa që nevoja për skema, por nga ana tjetër, por nga ana tjetër, për shkak të angazhimit ton në disa konventa ndërkombëtare, për shtetin shqiptar nuk është e vështirë që të negociojë bariera më të larta ekonomike për produktet cilat konkurojnë produktet shqiptare. Kjo është thjesht vullnet dhe besoj, ne kemi pjesë të programit, besoj që është e menaxhueshme dhe e realizueshme. Por nga ana tjetër, 0% të TVSH-s për produktet shqiptare, padyshim që po themi redukton çmimin në këtë moment që flasim, sikur kjo gjë të ndodhi, më redukton çmimin në 20%, që nuk është pak, besoj, dhe që këtu e fillon konkurrencën, por ideja është edhe ta stimulojë prodhimin vendas. Do të shkoja tek pika që ti përfundoj. Një tjetër program ambicioz që ne kemi është një program që ne kemi quajtur nga bebja në bebe. Një program që ka për synim që për çdo fëmijë të lindur të depozitohet një vlerë prej 1000 eurosh ose 1000 dollarësh në varësi me po themi origjinën e kompanive me cilat do të kooperojë shteti shqiptar, të cilat do të mbyllen në fonde të cilat investohen. Prap e rithëksojnë në bashkëpunim me kompanit më të rëndësishme dhe më prestigjoze jo në Shqipëri, sepse Shqipëria nuk operon në investime, por në vëndet si shtetet e bashkuar apo vëndet zhvilluara të Europës, të cilat do të kenë mundësi të tërhiqen nga, po themi, bebja pra emri që është në cilën depozituar. Qartë, 1.000 euro në sa? 1.000 euro në të rjetë në vetë apo 1.000 euro? 1.000 euro të cilat depozitohen në lindje dhe të cilat kjo bebe i tërhesh në momentin që riprodhon veten, pra që bën një... Ka të drejtën ligjore për të tërhequr. Jo, në momentin që bëhet me një fëmijë, pra nga bebja në bebe, pra nga bebe deri në momentin që bëhet me një fëmijë. Nga bebja në bebe, po, mos bëj fëmijë si tërheq me atë. Tani, me thëmë të drejtën e kemi mënduar dhe kjo ka që një nga pyetjet që kemi bërë si... E keni para 30 vjeqarë? Jo, detyrimisht është një nga pyetjet që kemi... Regjelosë të Tiranë e do rinde 1930. E kemi diskutuar me njëri tjetrin, por qëllimi i këti programi është që të nëzis krimin e familjeve të reja. Sot, unë e shohë për... Po, funksionon fare thjesht... Po, të ardhura nga buqetishtet, nga taksat... Po, 1.000 euro nga nuk janë asnjë gjë, mesatarisht në vitet e fundit janë 28.000 deri në 30.000 mos gaboj lindje në vit, që është një vlerë që po ta marrësh në total, shumë për 1.000 euro për një lindje, jo se merr më kur bëhet 2 vjeç apo 1 vjeç. Jo, nuk merr më, por vetëm 1.000 euro. Po, por ai ato ka drejt kur bëhet fëmijë vet. Jo, ato maturohen dhe me vlerat e bankare. Jo me interesa bankare, nuk po flasim për interesa bankare, po flasim për fonde investime.
Pra si që funksionon në një rast paralel Fondet investimit të bankave? Jo të bankave, në fondet investimit cilat investojnë në kompani të tjera të cilat kanë normat të caktuara interesi ku kanë në për logaritjet që ne kemi bërë duhet të arrinë në vlerën 25.000 deri 28.000 dolar ose euro në varësi. Një fëmijë merdhon me kuzhinë. Po, dhe kjo është logjika që në momentin që një çift po themi, domethënë dy bebe, le të thebe kështu, në momentin që vjen momenti për të krijuar një familje të re, ato kanë një bazë monetare me cilën mund të krijojnë, po themi, një lloj stabiliteti për familjet e tyre. Do 30 vjet vërtetohet. Po, unë prandaj thash, jo, nuk do 30 vjet vërtetohet, sepse në momentin që lëvrohet buxheti, shiko, patjetër ne kemi bërë këtë diskutim, nëse do të ishte më mirë që kjo vlerë të jepet, po themi, triut në momentin që fillon studimet, për shembull, që mund të kishte ose në një moshë të caktuar kur starton në jetën i veçuar nga familja. Vetë prindrit atë bëjnë, japin vëm para një anë që kur dalin. Mund të jetë, por ajo që ka më tepër vlerë është është skema e para dhe e dyta unë prandaj thashë që ne kemi një program që ka një vizion, sepse për të gjitha këto gjëra që unë fola, nuk flitet për një vit, për dy apo për tre, po flitet për ato që është e ardhme e Shqipërisë. Vërtet nuk është elektorale, vërtet mund të duket shumë e largët, por në fund të ditës për ne që jemi do ishte bërë. Mos kanë të vëshë fara të përqesin për rrugë, dhe kur dalin policët. Nuk po flasim për produktet që shiten në rrugë, po nga lesi e janë thënë që do ndërtojnë në ndërmarje konservimi, sepse zoti Meta ka dalë në sepse fermerët të cilët qesin në rrugë përbën dhe që kanë atë po themi përbën një përqindje të vogël. Ne po flasim për të rritur dhe për stimuluar ekonominë shqiptare që lidhet me sektorin e bujqësisë. Dhe në këtë aspekt nuk mjafton fermeri që mblet nga baçja e shtëpisë dhe del dashet në rrugë, sa do shesi, do shesi një arkë ja dhe dy. Ne po flasim për sera të tëra të cilat janë të mbjella dhe që sot nuk sigurojnë dot mirë, po flasim për industri bujqësore. Patjetër, pra nuk po flasim pa diskutim që sepse ai është qëllimi. Ai është qëllimi. Jo të gjithë kanë gjetur sepse po ti kishin gjetur. Po ti kishin tregun ballkanik. Po ti kishin gjetur tregjet nuk do vazhdonte të kishte. Ajo që ndihmon fermerin që kemi konkret është fare sigurt të keni asur dhe ju me bujqet nëpërmjet politikave doganore, aksizës për të bërë shumë të vështirë një mall që nuk konkuron kurrë për nga shija dhe për nga cilësia me tonin, por konkuron në çmim duke detyruar bujkun të kalte. Unë gjatë gjithë të kohë për flasë pikërisht për çmimin, sepse heqja e të vëshës, pra dërimi të vëshës, që është një mënyrë më drejt për drejt për të vënë aksizë asaj që vjen që andej. Pa tjetër, por janë të dyja gjëra që lidhen me në të njëjtën logjikë. Por shumë drejt për drejt dhe realizohet shumë shpejt. Unë mendoj që kjo e para ne kemi stimuluar unë mendoj që të dyja realizohen dhe besoj të bien dakord në besoj që të dyja janë të rëndësishme siç mendoj që fermerët përveç bebut po përdorin shqiptar kanë arsimin thatë që do rrisin buxhetin. Po unë thash për arsim mund të futem më tepër në detaj. Nga ana tjetër ne kemi një projekt që 5% të GDP-s të prodhimit të brendshëm bruto. Po ku kjo futet në infrastrukturë, në rritjen e pagave të mësuesve deri në dy fishim, garantimin e statusit të... E kanë të duar sa përqind e kata një arsim? Në shifra zyrtare lëviz diku te 2.5 në 2.7%. As 3 nuk vajti, domethënë. Jo, ka pasur momente kur ka qenë edhe 3.14, edhe 3.2, momente vitet më parshme. Po themi, por vit pas viti ka pësuar një rënje, edhe pse vazhdon të jetë e vështirë, ajo që mund të jetë realisht e matshme është 2.3% që shkon drejt për drejt parësimin pasi me deformimet që u bën në periudhat caktuara kohore kur ligji për kur arsimi profesional menaxhohet nga një tjetër ministri e kështu me radhë është bërë pak e vështirë edhe për të tjetër nga programi. Sa i takon të rinjve, po ashtu un po flas tani po flas vetëm ato që mendoj që na veçojnë. Ne kemi po themi marr një model nga Bashkimi Evropian që quhet Youth Guarantee ose Garancia Rinore.
që është një program Bashkimi Evropian patjetër ka shumë ambicioz dhe shumë të financuar, që ka për qëllim që të trajtojë të rinj të cilët nuk janë në bankat të shkollës, pra nuk janë në proces mësimor, por ende nuk e kanë gjetur veten e tyre në tregun e punës, nëpërmjet stimulimit të punësimit, stimulimit të trajnimeve dhe të arsimit të profesional. Në këtë kuadër ne kemi tre propozime që janë, po themi, më specifike. E para lidhet me një subvencionim prej rreth 2000 eurosh në një periudhë një vjeçare për çdo të ri të punësuar me një kontrat të paktën 12 mujore, pra 2000 euro për çdo të ri të punësuar që i shkon biznesit që e punëson. Për çdo të ri të punësuar i cili plotëson disa kushte, e para që ky ri e ka punën e tij të parë ose që ka më shumë se 6 muaj. Këtë dhe një financimi i Bashkimit Evropian? I buxhetit të shtetit, po prapë e llogaritur në vlera totale, nuk është shifër e frikshme. Përgjithsisht çdo pjesë e programit që ne kemi, unë mund t'ja u lë pastaj, është detajuar dhe e kostuar. Pra ka për llogaritje sa mund të jetë dhe çfarë përfshin ky 2000 euro që ta kuptojnë qytetarët, përfshin subvencionim të sigurimeve shëndetësore dhe një fi të vogël për trajnim të punonjësve. Pra sërish këto nuk janë para që dalin nga diku, janë para të cilat paguhen dhe i kthehen brapë biznesit. Po trajnimin e, ky është problemi. Jo, biznesit. Pra biznesi, për ja të sqarojmë këtë gjë, biznesi në momentin, një biznes i cili punëson një qytetar, paguan për këtë qytetar sigurime shëndetësore, sigurime shëndetësore. Ju a subvenciononi? Ne i subvencionojmë për të rinj, të cilët... Për të rinj që marrin, të cilët kanë ndërpryer marrëdhënien e vazhdimësisë. Pra s'ka nikun shkollë lartë. Jo, edhe për të rinj që janë në shkollë të lartë. Po flasim për të rinj të cilët e kanë punën e tyre të parë, për të rinj të cilët kanë më shumë se 6 muaj që nuk janë të punësuar dhe kuptohet që të jenë nën moshën 30 vjeçare, pra që të kategorizohen të rinj. Dhe kjo do të jetë përcaktuar me disa kategori, me disa fasha, ku ata që do të kenë përfshirje më të lartë nga ky projekt do të jenë të rinj të zonave rurale, të rinj të cilët jetojnë në zona më pak të zhvilluara ekonomike, pra më larg qendrave, po themi që kanë një zhvillim, sepse edhe Sa përqind e GDP-së është llogarizmi juaj? Është shumë e pakët, domethënë. Është evazive kjo, shumë e pakët. Është shumë e pakët sepse ai kuptoi, ja mund ta regjistrojnë. Marrin, sa të marrin një kamarier atje, do marrin një tjetër pas 6 muajsh. Jo, nuk kanë. Edhe në Shqipëri do të marrin. Po prandaj thash që duhet më dëgjon. Edhe pastaj do ketë selektime dhe do ndaj korrupsioni pa. Jo. Nuk ke qenë kështu një. Jo, nuk është kështu sepse nuk e dëgjuat thash që kontrata duhet të jetë të paktën 12 muajore, pra të paktën një vjeçare dhe subvencionimi e merr në përfundim të kontratës. Pa problem. Kështu që mund ta marrin punëtor. Po merr punëtorë shumë mirë. A duhet të jetë 6 muaj pa punë ai para se ta marrë? Po duhet të jetë 6 muaj pa punë. Po marr atë që 6 muaj pa punë. Po merë, shumë mirë, po shumë mirë po fut një njërin punë. Kjo është ideja. Edhe ai që ishte 6 muaj në punë ishte në punë, po e nxjerr atë. Edhe po marr atë që të marr 2. Si, nuk kush pra, nuk e kam njërin në punë? Po. Ai se ka atë 6 muaj, që ka qenë vazhdimsi. Po hiç këtë. Po marr njëri që ka qenë 6 muaj në punë se marr 2000 euro. Po flasim edhe një herë që të mos keq kuptohemi se po ngatrohemi. Jo, është mirë kuptohemi. Po flasim për të rinj, të moshës deri në 30 vjeç, të rinj të cilët e kanë punën e tyre të parë, ose të rinj të cilët kanë më shumë se sa 6 muaj që janë të papunë. Këtë po them. Dhe po flasim ka një punëtor 30 vjeç aty, 90 vjeç që është aty në punë, po e që atë po marr 2000 euro. Tani jo thjesht po bën rrotat. Jo, tani më falni, nëse për biznesin punonjësi i tij prej 30 vjetësh është kaq i pavlerësuar, sa mund të zë për një kamarier s'ka vlerë. Sa mund të zëvendësohet tani, atëherë kjo është në dëm të biznesit. Nuk zgjidhet tani sa për t'u sqaruar kjo. Ky është një program cili ne e kemi marrë si model nga Portugalia. Po diskutojmë ndryshe programet, po e kuptoj. Jo, po themi e kemi marrë si model nga Portugalia. Portugalia ka vënë në zbatim që në vitin 2014, që e ka nisur ideimin. Ka mundësi abuzimi? Nuk ka mundësi abuzimi nëse ka kontrol. Dhe qëllimi është të stimulohet punësimi i të rinjve, dhe pa tjetër, çdo biznes i cili në fund, nëse punëson tre të rinj, po dhejme, dhe në fund të vitit të këtyre tre të rinjve, do të marrë diçka mbrapsht, pa tjetër, që ka më shumë, pra, po e supozojmë në
mënyrën po themi më të thjesht mundshme, ka punësuar tretërin, i ka dhënë rrogën për një vit të rjesht, i ka këta punojnë, sepse punojnë si tjena aseti më i vyer që kanë bizneset, pa tjetër, i ka stimuluar në momentin që merë 6.000 euro në total mbrapsht, po themi si kontribute që i ka dhënë për sigurimin. Minimalisht 6.000 pa pun do tjetë, se mund këtë një vit të gjysme. Po, do me thënë duhet këtë së paku, pra mos jenë njërë që hynë e dalin. Pa tjetër, ta eksperimentoni dhe do ishte shumë mirë se... Mua më erdhi shumë mirë kur pash djem dhe vajza treja këtu në studion tuaj që ishin punësuar. Tani po, tani mendonin nëse do t'i jepni të rrog, po themi, mendonin nëse shteti do t'ju kthente mbrapsht. Ne kam shumë të sinqert, po zemra aq e bukur sa. 6.000 euro, atëherë mendoni që shiko fatura nuk është shumë e lartë, ne kemi bërë për llogaritje, kështu që atë që të rikthem kompensohet, më shumë ka mundësi abuzimi pak. Unë nuk shofare mundësi abuzimi dhe modeli nga cilin e kemi marrë. Në gabim programi është në diskutime, diskutojnë ata që na dëgjojnë. Po, dhe është një model... Mund tjetë optimist. Është një program, është një... Unë për e përsëris është një model cilin e kemi marrë nga Portugalia, me cilët ne kemi kolegë tanë pasi janë, jemi partisi modra letemi. Unë kam pasur rastin dhe të punoj nga afër me ta për një periudhë ku kam qenë angazhuar në organizmat ndërkombëtare dhe madje na kanë asistuar gjatë hartimit, na kanë dhënë përvojë, siç edhe për dy projekte të tjera që lidhen po prap me stimulimin e punësimit të të rinjve që janë ngritja e inkubatorëve të biznesit që kanë për qëllim t'i japin një hapësirë, po themi, të rinjve të cilët kanë ide inovatore dhe biznese inovatore për periudha të caktuara, ambiente të lira ku ata mund të eksperimentojnë ide të tyre. Po ngjan me gjithmonë. Se zakonisht në pikat kryesore tu, janë ato që preken shumë lart. Në që kuptim? Në kuptimin që të bëjnë të ndërrosh dhe duon kohë për të shijuar. Asnjëra nga këto nuk do kohë. Po dhe bebi që të lindi bebi... Përveç asaj pa tjetër. Edhe kjo tjetra që e biznesit do kohë ta edhe në qeverisje. Se do kohë kjo, se kjo është shumë shpejt. Kjo është më shpejt nga të gjitha propozimet që ne kemi. Më shpejt në ratë të parë është për ta formalizuar, ne jemi sa përqinë kemi në informale të popullsisë, dhe a keni në jim pikë... Për e të formale në më ta informale, sa përqinë. Në Mosgaboj është në bi 23-24% në raportet të fundit. Shumë se të mërë. Dakord, por mendoni, shiko. Dakord, por mendoni këtë gjë. Mendoni një mijë të rinj që sot janë kaq gjë mendoni. Po si nuk aplikoj, nuk e kuptoj këtë, nuk aplikoj. Po mirë, ai ta lëm pra, nuk do bëjmë asnjë gjë, se çdo gjë nuk bëhet. Po unë edhe ty po të bin përderisa se po të drejtohem me ti. Edhe ju do t'ju bin përsa akoma keni dhënë mundësinë për të më dëgjuar. Unë edhe votën tuaj e kërkoj. Po folu me publikun. Jo, edhe votën tuaj, çdo votësh e vlefshme, po unë shpresoj shumë që këta të rinj që janë këtu në studio, ta shikojnë si një mundësi që nesër do të kenë hapësirë më tepër për të punësuar. Qartë, jo, të ezauron gjërat të tjera. Pa tjetër, po. Eshe drejta ju e tjetë me ofertën më marramanë se të mundësme. U më ndoj që oferta e që ne kemi shumë realiste. Po, nga. Djali i nismës, ta është një studim i bankës botërore, shumë organizmave të tjera që 37% e popullsisë është në mjerim të plotë. Ju e keni këtë. Po, është sepse... Edhe në qërë në fjerit. është në të gjithë Shqiprinë, janë disa qarë që me... Po, është në mesatare, janë disa qarë që tjera cilat mbajnë, po themi... E kanë përqinë më të lartë. Më të lartë, po, kjo është e prodogaritur përshka këtë sasisë... është reale, kjo që të po, është reale, është nga banka botërore. A keni në një projekt për këta? Pa tjetër ne... Se vështirë është presim bebet që lindin kur ka 37% popullësisë që vdesin. Të gjitha gjërat që unë thash kam për qëllim që të stimulojnë ekonominë. Një nga këto, do më dhe një pik për këtë loj shtresa, e në parti e majtë. Po, ne kemi një pik të veçanë për këtë loj shtresa, ka ishën një nga, po ashtu një nga, po themi, më të stimuluat, por unë ju thash ato që ne nga veçojnë na bëjnë të ndryshme, po themi. Ka të bëjë propozimi që ne kemi ka të bëjmë me sigurimin e minimumit jetik, pra përcaktimin e minimumit jetik për qytetarët dhe skemat e ndihmës ekonomike të vinë në proporcion me këtë minimum jetik. Sot ne nuk kemi të përcaktuar një minimum jetik për Shqipërinë, pra sa i duhet një njeriu sot për të zhvilluar një jetë, po themi, bazike për të ushqyer, veshmbathje e kështu me radhë. Ndaj ne kemi këtë pjesë, domethënë në propozim
mendimin ton që është përcaktimi i me sipas gjitha rregullave i minimumit jetik dhe skema e ndihmës ekonomike të shkojë në proporcion po themi me këtë minimum jetik. Ka një linjë mendimtar. Patjetër ka, po flasim dhe mbelin dhe rritjen e pensioneve kështu më radh. A si mendoni 30 vjet demokraci arrin organizmat e ujëja të masin që për mua është më lart se aq tash të djalit, po ti është në detaje. Kjo është për Bankën Botërore, po. Ura? Kjo është përcaktimi Bankës Botërore, pasi në Shqipëri statistikat janë pak të vështira për të bërë të vërtetë apo. 37% e popullsisë, por ne shohim, sidomos ne gazetarët, sepse politikanët edhe mund të bien në kontakt, edhe ju bien informacion, nuk them edhe juve. Madje ka disa figura dikur që kandidonin, ta kemi ndërtuar lota, do kjo fushat na bëri të shohim se ku jetojmë dhe ku jetojnë ca të tjerë. Po kjo gjë janë mur gjendë që janë ani populli, sepse 37% e popullsisë e varfër në minimumin jetik të çdo populli më të prapambetur, ai gjeneron nuk pyet për 5% sinë arsimit tuaj, ai gjeneron krim, ai gjeneron sëmundje, ai gjeneron gjithçka. Ky është tmerri i shoqërisë që i kalon të tëra pikat e programeve tuaja. Më falni që e them për balus, po dhe ato që zë politikanë. Jo, më falni se po ju kundërshtoj, por sërisht si pas niveleve, po themi si pas studiuesve, të ekonomisë, madje një raport të UNICEF-it unë edhe mund t'ja usjell PD-shët, nëse ka një investim që është investimi më i sigurt dhe më fitimprurës, është investimi në arsim. Pse është investimi në arsim? Sepse nëpërmjet arsimit i ke mundësi që të gjallërosh pasaj çdo aspekt tjetër. Se thatë nuk pyesen ata për 5% që tuaj, patjetër që pyesen. Sepse ata kanë ato kanë nevojë për shkolla, ata kanë nevojë për arsimin për 5%, 37% e popullsisë nuk ka bukë të haj e ti bëj libra fëmijës. 5% do t'ja jap libra të falas. Jo, fjala s'ka bukë të haj, e jepi libra të falas. Kjo sepse duhet. Mos e ngatroni atë 5%. Që me të drejtë rregulloni për fëmijën tim, për fëmijën e tjetër. Edhe për fëmijët e tyre. Jo, të lutem. Jo, edhe për fëmijët. Po patjetër, po këto janë paketë kjo. Pika e fundit që po kalonte, jo se po e prisja. Njeriu, të lutem, njeriu, të lutem, njeriu. A do mendojmë ndonjëherë për ata 37 se ata do na bë vetëm kur të na kthejmë bumerang neve? Po tani prap jeni gabim, a do mendoj dikur sepse si kryetare e LSI-s, po ashtu dhe kryetare e Partisë Demokratike kanë folur jo një herë, po të paktën në këtë. Po, në këtë pik programin. Po për pik programin po flas pra për ndjerën e vendit nga varfëria, si më falni, si nxjerrët vendi nga varfëria? Si ndihmë ekonomisë, si stimulimi biznesit? Po këtë po themi, po patjetër, po pse si nxjerrët vendi nga ekonomia, nga varfëria? Po diskutojmë që po. Po stimulimi biznesit. Po këtë po them. Të gjitha këto kuptoj praktikisht janë programe që ti sollsisht në Shqipëri kjo ngjan. Ju kishit të drejtë kur ta them shumë sigurisht. Do jam shumë i sigurt për këtë gjë, ha? Si jam unë, nuk duhet të dalu në avokati, po mbroj vetëm unë interesat umane të një populli, por jo vetëm që kam pjesën umane, që se kam gjithë njerëzit, por e shikoj gjithmonë, ta shikoj nga hygoj i famshëm, sepse çdo varfëri, çdo krim është produkti i shoqërisë. Pra nëse nuk shohim ato shtresa, dhe nëse kemi zemër për ata, duhet të konsiderojmë të rrezikshëm për veten. Tani që ta kuptojmë këtë situatë, çdo program që ndërtohet, të paktën në cilësi kur ndërtojmë programin, thash kemi udhëhiqemi nga disa parime, nga një vizion, po themi. Kuptohet që vizioni që ne kemi për Shqipërinë është një Shqipëri që ka ekonomi, sepse një Shqipëri që nuk ka ekonomi është një Shqipëri që nuk mund të bëjë asnjë gjë tjetër. Nuk mund të bëjë as shkencë, nuk mund të bëjë as inovacion, nuk mund të bëjë. Pra, të gjitha gjërat për të cilat ne flasim janë gjëra të cilat stimulojnë punësimin, stimulojnë zhvillimin ekonomik, stimulojnë investimet në mënyrë që kjo të përkthehet pastaj në ekonomi. Dhe unë personalisht 37% 40% evazion fiskal, domethënë s'paguajmë taksa. Dhe unë personalisht mendoj që ky është mendimi im personal, që ky 37% i popullsisë nuk ka nevojë për një lëmosh. Ky 37% i popullsisë ka nevojë që të punësohet. Dhe pra ta fitoj rrogën e tij që të ushqehet mirë, që të shkolloj fëmijët, që të ketë një shtëpi, të ketë veshmatje të gjitha. Dhe të gjithë dhe unë për këtë gjë po flisë deri tani, për skemat. Absolutisht, asnjë pikë, deri tani unë dëgjova se të lindim një fëmijë më shumë. Apo ja, edhe për punësimin, ai që ka 6 muaj, ka prindër, e keni deri në 30 vjeç.
ne kemi vajtur dhe shumë nga mediat tani ku ka punuar, kemi bërë jo, kronika, të lutem, dhe njerë se, dhe njerë se ndoshta duhet të rikë, jo, duhet të rikë, thejmë, si jeni u fajtore, për spekuloni pak, me mua konkretisht, pse, jo, sepse kure nisëm, jo, absolutisht, kure nisëm, po jo duhet jeni pak më të vëmëndshëm, kure nisëm bisedën për programin, ju thash, ka disa shtylla kryesore, për cilat ne kemi rënë dakord me Partinë Demokratike, që lidhen me mënyrën se si qeveriset vendi, ku ju përmenda 9% që kemi në investimeve e kështu me radhë. Që kjo, po themi, është ajo për cilën ne kemi folur gjatë gjithsaj kohë. Dhe thash, unë po ndaloj tek ato pika cilat unë mendoj që na veçojnë nga Partia Demokratike dhe pjesa tjetër. Kështu unë nuk ju thash Unë nuk ju thash gjithë programin, nuk është se ja përgjigjesa. Jo, po të them gjithë programin, atëherë hajde. Po 30 vjet. Po patjetër, nëse ju them gjithë programin, pastaj hajde flasim edhe për drejtsinë, edhe për pensionet, edhe për ndihmën ekonomike, por prandaj thash unë të veçantë ju thash deri tani, po ju thash deri tani s'dëgjova asgjë. Prandaj thash nëse doni ti, nëse doni ti dëgjoni edhe këto patjetër se programi është shumë i gjatë, po duhet një votë jam unë, janë miliona vota. Patjetër, po publiku stimulohet në mendimin e ti, kështu që po të jetë nevojshme. Po të jetë nevojshme, atëherë unë mund t'i kthej sërish nga e para këto, kthimin e vendit në normalitet demokratik. Po që ti themi se tha s'keni asnjë pikë, kështu që nuk e di nëse ndërsa indigjata ime si që s'ka lidhje me ju para. Me mua s'ka si të ketë lidhje, sepse nuk mbaj përgjegjësi për gjëra që nuk i kam bërë unë, po. Është 30 vjet kjo punë. Është 30 vjet patjetër, por në momentin më alarmantja është në momentin që deri këtu jam dakord, po që tani s'keni asnjë pikë për këtë, jam dakord. Se thash, unë nuk po ju shpjegoj në tërësi programin, se thate vetëm ajo që dëgjuam është që lindin fëmijë. Unë ju shpjegova ato që ne na veçojnë, ato që janë pjesë interesante. Jo, po patjetër. Po sigurisht që kemi diçka. Po sigurisht që kemi, patjetër që kemi. Dhe thash, edhe për ato 37%. Patjetër do vi undër dhe besoj që ju do e keni hapësirën edhe për të për programin. Edhe për jo, edhe prezantimet, do thoja tjetër gjë edhe për kandidatët e tjerë të televizionit së Elisë për Integrim, sepse unë nuk jam e vetme dhe në këtë zgjedhje padyshim nuk votohet vetëm partia, votohen edhe emrat ndaj po ja për shembull Uri, ja vetëm t'ua u them që mos më po patjetër mos më ngeli me rak që është ulja e barrës fiskale për biznesin për individin, vendosja e taksës së shesht për jashtimin e pagës deri në 35.000 lekë që janë të ardhurat ngelen, do truhet masa të vëshët zero për bizneset në xhiro deri në 14 milion lekë, programi rimbursimit 5% të vlerës së faturës për çdo blerje me përjashtim të shpenzimeve që kryen entitetet publike. Kushtet lokale për këtë varg. Krijimi zonave të lira ekonomike me ngarkesa fiskale dhe taksa zero që stimulon po themi investimet të huaja dhe rritjen e punësimit, mbështetje për teknologjinë. Shqipëria është shtëpia e investimeve. Po tani të gjitha këto janë për minimumin, këto janë për ekonominë dhe unë jam thash për minimumin e jetesës, ju thash për propozimin ynë është që të vendoset me zakonisht jepën ka politika të tjera. Po si deshët për detaj, mos thoni që si keni pikë pastaj, kështu që. Po ne njohim. Po çajni, po nuk e njeh një dyqan. Minimumi jetesës e këtë cepë. Tani më fal, tani nëse ju doni që unë në këto 2 minuta të ndryshoj realitetin 30 vjeçar, unë nuk e ndryshoj dot. Unë ju prezantoj programin që ne kemi që të ndryshojmë dhe të përmirësojmë të ardhmen. Është debat sinqerisht se kisha kështu unë të gjitha partitë. S'mendohen fare, ndryshe 30 vjet. Po e keni gabim pra po do kisha 37% të popullsisë që mos keni dollar të ushqyer. E keni gabim kur thoni që gjitha partitë nuk mendojnë fare sepse të paktën partia që unë përfaqësoj ka një program për këtë situatë. Partia Demokratike madje ka bërë një prezantim specifikisht. Kur vinë ato Partisë Demokratike do të jetë një të gjatë, jam sigurt. Po nuk ka rëndsi, unë po ju thënë ku të doni se mund t'ia thoni gjithë këtë që unë po them atë. Po ti jam të gjitha dhe aty kam të regjistruar për të shkruar edhe premtimin detaj. Nuk është detaj. E vërteta kjo që thoni. Pa diskutim që ne nuk se ftojmë, ju thonë do vinin edhe të tjerë, do më nxjerrin edhe një merak tjetër. Morizin tha që në datën 22 gjykata kushtetuese ktheni përgjigje që mund të uli këtë erësin e famshëm. Si, më fal, jo, edhe një herë. Si sheqar.
Bënd të partit ankesa, astit patozit pa. Dhe për shkak të erësit logaritis deputetve. Dhe ata kërkojnë argument të tjerë, dhe deri në datën 22 mars mund të kthejë një përgjigje për të ndryshuar këtë erësin që bëjmë liberal. Për daljen e kandidatëve? E kandidatëve, okay. Për logaritën e kandidatëve. Nesi, po e kuptova, tani e kuptova, se s'po e kuptoja për cilës për... Mendova se ishe në linjë dhe të tashtë në si përpaqe. Jo, nga ishe përvlithim për tjetër gjë edhe. E ilama të të bërgjit. Pa tjetër. Shiko, ne si lëvizje se lisë për integrim që në 2008 kemi ishen për lisa të resisht të hapura, kështu që... Në të gjitha rastet, nëse gjykata kushtetuese merr një vendim, patjetër për ne do të ishte akoma dhe më mirë, pasi ne besojmë tek gara dhe besojmë tek forca e votës. Se po t'ulet erësi, fillon edhe ka ndryshime pasandaj. Po shumë mirë të ketë në të gjithë kandidatët që i kemi vënë. Keni potencial. Si në qarkun e thjerit, po ashtu në Shqipërinë. Se ta ka dhe kandidatët tjerë. Po të bëj kë ndryshim, po, po ndryshe pasandaj. Vetëm për ju me ndonë në këto zgjedhjet, në këto loj ligji. Se pari... Për ju do dhe për parë. Se pari lësia në këto zgjedhje në qarkun e fjerit ka për synim që të fitoj më shumë se sa 2 mandate. Sto e ta pjese që të vijem në pozita më shumë se 2 mandate. Më shumë se sa 2 mandate, kështu që nuk duhet të mendoni vetëm për mua dhe për kryetaren, edhe për kandidatet e tjerë që ne kemi. Kryetaria ka luksin në 3 qarqe. Po, kështu që për aq kohë ne edhe sikur të ngelet herë se kështu si është, ne besojmë që rezultati që do të marrim do të jetë më i lartë se sa kaq. Po, së pari dhe së dyti, në asnjë rast nuk duhet në rang Shqipërie i qëndroni atyre 100 kandidatë. Patjetër që po, dhe së dyti unë mendoj që ne duhet ta besojmë forcën e votës qytetarëve. Unë kam frikë votën, siç e kërkoj më shumë për ulësi, dhe në asnjë rast nuk do të ishte habi për mua që një tjetër prej kandidatëve të listës të votohej edhe të të ditë para, edhe të thyen të javë. Jo them edhe të thyen të listën, prandaj mos e keni interesin vetëm tek të parët, po keni interesin tek të 18. Ka marr vetëm të parët. Ka potencial të jashtë. Kam frikë nga një shoqërim maskiliste. Duke të morë meskë, gjitha mënyrën më të mirë për të patë një vajzë sa vajza ime, që më ka marë emrin e djalit dhe ka moshën e vajzës. Faleminderit. Por edhe vajza dhe zonja të tjera keni në lista tona shumë të mira, shumë përgatitura, të denja për votën e qytetarëve, kështu që jam e sigurt që ne ju morëm si kandidatë, si morëm si më të mirën. Patjetër, patjetër. Por në gjithsesi unë të falenderoj që sot më. Edhe unë ju falenderoj dhe shpresoj. Ti më sikisht asnjë tendencë. Absolutisht. Se si mirë kuptuar. Absolutisht që po, edhe besoj që vetëm do të bëj disa kështu fact check se tjetë për ato të dhëna që nëzorëm, do t'ju adërgoj, për pjesën tjetë e pështaj jemi... Absolutisht, jeni me publikum për tjetë, po bindët votuesin, unë i bindur jam. Për a shko sa unë i kam 2 mandate, deri dikuja kam arritur që ta bindë, tani të shikojmë të dhëtë. I keni 2 mandate? Po. Në data 26 apo 27, apo kur në mbrojnë? Jo, po flas të mandatet të më pashme, pra e më votuar 2 herë në këtë kuptime. Jo, dhe keni pa 2 mandate këtu në këtë kuptime. Jo, unë kisha në kuptimin që besoj që e ka marrë një loj besimi nga qytetarët. Po, kur që ishin 2, dhe ajo që ishë vetëm parë, dhe të kemi më shumë se sa 2. Duke ju falenderuar që ishë sot me mua, faleminderit ju. Urime suksese, lam shumë gjera pa thënë, po do kemi kohë tjerëve, po dhe ju do vini përsëri. Ky ishte edhe emisioni i mbrëmjes së sotme të dashur dëgjues. Miru takofshim në orën 21 në ditën e mërkurë. Telefon.